Sot, Departamenti Amerikan I Shtetit publikoi raportin për klimën e investimeve, ku tregohet se nën qeverisjen e kryeministrit ikje e Dirama, Shqipëria ka kapur fundin. Vendi ynë renditet si më I korruptuari në Europë dhe klima për të bërë biznes është armiqësore. Ky përfundim I Departamentit Amerikan të Shtetit, I cili tregon se kjo qeveri është e kalbur nga korrupsioni, ka tregon një kohësisht dhe varfërimin gjithmonë më shumë të shqiptarëve dhe bizneseve. Raporti vë në duke se korrupsioni endemik ka përfshirë çdo strukturë të qeverisë dhe ka kthyer Shqipërinë në vendin më të korruptuar në Europë dhe rajon. Shqipëria konsiderohet nga bizneset amerikane si vendi më pak I përshtatshëm si pasojë e korrupsionit, ku tendra dhe koncesionet janë kontrata korruptive, ku PPP-t janë kthyer në kryefjalën e shqetësimeve të çdo sipërmarrësi, vendas apo të huaj. Këto kontrata prishin dhe shkatrojnë tregun e lirë dhe konkurrencën e ndershme, pasi hartohen duke pasur parasysh vetëm përfitimin personal të qeveritarëve. Për shkak të korrupsionit të qeverisë Rama, shqiptarët nuk përfitojnë dot nga milionat e investimeve amerikane. Shqipëria, me pozicionin e saj strategjik në Ballkanin Perëndimor, me frymën pro-amerikane dhe me krahun e punës, duhet ishte një vend ku bizneset dhe sipërmarrjet amerikane duhet ishin ndër më të pranishmet në rajon. Fatkeqësisht, kjo qeveri I ka mbyllur prej 7 vitesh shqiptarët në burgun e oligarkisë. Raporti thekson se ka raste konkrete të bizneseve amerikane që janë larguar si rezultati korrupsionit qeveritar me cilin janë përballur. Qeveria ka qenë armiqësore ndaj investimeve të tilla, ka favorizuar korrupsionin përballë investimeve të partnerëve strategjik të vendit.